Do të lidhemi tani me një vajzë e cila me origjinë është nga Preshevë e Kosovës, por jeton në Zvicër. Quhet Valdete Jashari dhe është në fakt një nga TikToksat që numëron shumë ndjekës dhe shumë shikueshmëri në TikTok. Do ta kemi sot në një lidhje Sky. Valdete, përshëndetje. Përshëndetje, dashur. Përshëndetje, kënaqësi që flasim bashkë. Ne në fakt kemi parë videot e tua që janë bërë shumë të famshme në rrjetin TikTok dhe jo vetëm. Ti je një vajzë e bukur, e re dhe nën e tre fëmijëve. Faleminderit. Ju dha që re, po nuk jam e re. Je shumë je re. Valdete, nuk e di, fillimisht dua të di pak jetën tënde, të të njohim pak më shumë për sa i përket jetës që ke pasur në Kosovë. Po shohim disa video ndërkohë, ne. Pa problem, atëherë unë jam lindë në Preshevë, në një fshat, edhe jam rritë, do më thonë, 6 vjetë aty, mas 6 vjetë, mas i kam bush 6 vjetë, kam, ai baba jam nga ka morë në Zvicër, me gjithë familjen, kështu që moshën 6 vjetë ku morë në Zvicër, edhe masa ne e kom fillu shkollimin këtu, atë shkollimin obligator që e kena, ato pjesë tjera që vinë mas shkollimit obligator, edhe për studim e tjera, e masa ne jëmë bonsu. Do më thonë, prej moshës 6 vjetë, jëmë Zvicër, jetoj, punoj, kam prijur familje. Po, do t'i kuptojmë gjitha, se duham të t'njojmë pak më shumë. Por, edhe pse ishe shumë e vogël, nuk e di sa mban mend, pa ka pasur vështirësi, Valdete, në fillim, të ambientoheshe me një ambient tjetër, me një gjuhë tjetër në Zvicër? Pa tjetër, o zotë, si dhe mos kur je vogël, une e këmë përjetu vetë, edhe shumë e fështiru konën, e në atë kohë, si në atë kohë, si në këtë kohë, dhe më thonë tash, një fëmi që në rina generata, dhe më thonë që i kena ndru shtetin, kuptan? Se fëmit e me janë rritë, janë linë këto, e këta kanë fillu direkt me sistemin e Zvicër, sa vedin. Edhe na që i kena ndru shtetin, na të mosha që tre, ka o shumë fëmi, si do më thonë gjeneratës teme, edhe me fillu shkollë, do më thonë me një vend ki tjetër, gjuhë tjetër, sistem tjetër. Fatkeqësisht, në gjenerata jonë i kena pas prindrit që as ata vetë gjuhën nuk i kanë ditën. Po, e keni pas vështirë pa? Pas vështirë, e le mo me bështetë fëmijën, do me thonë, nga ta hapën e parë për me fillu jetën në shtetë tjetër. U konë shumë tepër e vështirë, tepër. Po sot besoj e ambientuar, ndi është mirë dhe përshka këtë faktit që ti ke kryuar dhe familje, gjithë gjë është shumë në regull tashëm për ty, apo jo? Po, tashë është gjithë kanë regull, me të ndrejtën asë nuk e ndrej asë në nivel tjetë. Normal. Valdete, më trego pak tani, po, më tuaj. E një si kur vendin të ndo, me thonë, normal që jëmë linë Preshevë, amo këtu e të më kalu pjesën më të madhe tjetës, edhe është si kur venia, mujnë me thonë. E kuptoj. Valdete, tani ti ke kryua familjen tënë dhe ke tre fëmi, dhe i kemi parë në TikTok, shojmë dhe bashortin. Flasëm dhe për bashortin, jeni njohur në Zvicër, është i Kosovës, si jeni njohur? Se e kemi parë dhe atë. Bashkëshorti, dhe më thonë, në gjatë 20 vitëve u kona që më përshirë, dhe në moshën 22 vjetë, jena njohur një 5 vjetë ma herët. Jo, më falë, në realitet jena një fëmi shumë maherë prej mos shës gjatë, prej se i ku posë 6 vjetë, është farë arsyre, sepse mund të rajtina u kone martu me të familjeja. Aaaa, e guptoj. Edhe do me tonë jena një uftë, po isha shumë e re për me posë, do me tonë me kuptu se qështë tek shkon puna, edhe kur i musha 15 vjetë, masane jë nërmar që fillojnë ato dashnit e vogla për dinti, edhe masane jë më patë përqy gjithë, adin, edhe kështu që u bo, edhe në këtë rritim kam fatë, sepse qështu është farëzit jam e një gjeneratës jo bashkëtre, e kështu që ka shumë fena që në martu për hatër prindve, për hatër vlasnive, kuptam që shkon të nëmë. Në këtë rritim këm pas fatë që e këm arë njërë që këm ndoshtë. Në bëhet qefi që e tregon dhe me këtë pasion, këtë histori. Ndërkori, këthejemi tani tek TikToku. TikToku, kur hyri në jetën tënde, sepse kemi parë shumë familje që bëhen pjesë në TikTok, por disa nuk e tregojnë bashortin ose nxjerrin fëmijët, ti e ke treguar hapur familjen tënde. Si u njohë me TikToku dhe përse vendose të tregosh jetën tënde? Po, nuk e tregojnë dhe gjithë jetën time, sepse normal gjdo person i ka ato kante mira. Po, për diqëmarin dhe i diku. Po, gjdo familje i ka ante fështira që nërmak që përshemë si cili i ka ato, edhe dikush ma pak, dikush ma shumë, po une thjesht jom një person që e këshyri shumë vetë shqipën time, dhe më thonë jetën time të fëmive të mi.
nuk kom pëlqen as pak më marr me tjertë. Thjesht që më këtë tip që nuk më pëlqen të mirë me jetën e qëtër kuna. Normal se kujtoj keqën kur kujna, por nuk du me kalu asë një minutë jetës time të më marrë me qëtër në qëtër. Po, pa tjetër. Jetën e qëtër kujna, të më thonë. E për atë arsye, thjesht, unë derve unë më konë, një 4 vjetë që më konë pa punë, dhe më thonë pa të vendusë më kujdesë 100% për fëmijët e mi. Më së milon fëmijët e mi ndurë të huja, dhe më thonë mirit vetë, se i kumbu me shumë qef, kështu që për atë arsye, edhe masi isha në shpe, do më thonë, u kujdesha për fëmijët, i kryesha obligime që u deshin, edhe masa nërë, thjesht, ju morë me punë të mija, edhe ishke një pjesë që do më thonë, ishke një aktivitet që më isha me bu prej shpe, isha me fëmijët e mija dhe bërësha diçka për qefin të në thjesht. Cili, qëfar video ke bërë për herë të parë? E kujton? Po, video parë nuk konë edhe pa të mirë, jo për arsye që ka dhezë, nuk më intereson ajo punë, po thjesht me kalu kohë mirë dhe me më thonë diçka njerëzve ndryshe. U konën nuk më pas përshtat me situatën tem, po thjesht për hajgore. Dhe më thonë që pata hinë balisë edhe e thrasësha burin, dhe më thonë, në zemër, ku je? Edhe më sanje, ja, tash u që që harrova që jam single, adin, harrova që s'kam burë. Që shto, thjesht fore, adin, thjesht hajgore, kështë që. Po bëhe shaka, do më thonë, kjo ishte video e parë që bëre. Me pas, se si vjuan video, sepse bashortët zakonisht nuk duan të jenë pjesë, dhe burrat, së do mos, nuk i duan videot. Ndërko, të këty shojmë të kundur, dhënë. Ato e di, më është një përqindje e madhe që une nuk po flasë, ta që ta që arrujë mirë, nuk po flasë për Shqipëri, edhe nuk po flasë për Kosovë. Unë po flasë për anën time, me njerëzë që do me thoni këmë po, se që si jetojnë, a kuptonë se nuk këmë jetu asë njerë me njerës Shqipëris, asë njerë me njerës Kosovës për me ditë si si jonë, po paka shumë për Kosovë e di, përse në mos për më preshirë, këto e di që në përqenë. Kështu që, mui me thonë 90% të burrave, që kanë familja, ata nuk dojnë me punon këtë drejtem, nuk i përqenë rjetët sociale, nuk thjesht nuk kanë shkaku i mentalitetit, këtë kjo është shkaku i mentalitetit, ka njerës që nashte i përqenë, po nuk mundet shkaku se jo filoni thot ashtu, kjo thot kështu, kjo thot ashtu. E kjo është problematika, po unë e fatë mirësesh do më thonë me burin tem, dhe për atë arsye jemi sot bashk, tashe 15 vite, jena përpuzë shumë këtë drejtim, do më thonë, në jetën ti me, unë i bëjë ligjit e mija, se cili, në post mentalitet, në ko mentalitet, që kush duhet që ka dole të bëje, ligjit e mija, unë i bëjë një. Mentalitetin tem, unë i kryoj. Më thuaj pak cila është video që ka më shumë views-a? Më shumë views-a është një me një mi, nuk e dhja këni po, me një mi të vogër, edhe ajo i ka bërë 1.2 milion. 1.2 milion shikime, wow, do më thonë... është video shumë që sharapje me një tim që shkaku që të na, si do mos krejt njerëzit tutën prej mive. Nuk e di, po, si unë e shohë dhe burin tem, ka, jo që ka frika, në është e normal që si përbalët me mije, ditë me dirigju situatën, me managju, po tjeshtë nuk do të mi po, edhe? E kuptoj. Edhe mu, që kjo ma pak pru i din që të isha të bëjë këtë video, edhe... Dhe ja ku jemi, 1.2 milion shikime nuk janë pak. Me gjitha të unë besoj që me këte vrull që ti ke marë, duke bërë video mund të arishë dhe më shumë. Dërko, Valdete, unë të falem të rëjë shumë që ishe pjesë e emisionit, të rëjë shumë suksese, vazhdo bëjë video, knaqu për vetën tënde e për familjen tënde, dhe të falem të rëjë edhe njerë që ishe pjesë. Faleminderit shumë prej juve, ju përshëndes gjithë dhe gjithë ekipin e kalofshi sa ma bukur. Faleminderit gjithë mirët, përshëndesim nga Tirana. Mirë, ne do të shkuputemi këtu, do të shihemi sërish nesër. Mirupafshim.